buremi që mu në këtë vend, ku ka kalu shtabit qëndror i UÇK-s, sot gjindet tanku i shkaur, të cilin e kanë ndjek kushtarët në ushtrisë qlirimtare, kombëtare, që vepën të në afërsi të Radushës, për ndryshe një siti i Kobra. Komandant i brigadës dhe shoqëruesit e tij. Çfarë modeli është kjo autoblinda? Rëfimet e mësusit të lidhër se si e zhvilluar betejë në rrëth marje sa tankësit të ushtisë Macedone. Ushtarët demonstrojnë lëvizjen e titës së tankut. Janë gjithashtu dhe disa gazetarë të huaj të cilët kanë ardhur për të parë nëse është e vërtetë zënia e tankut apo të tjerave që disponon UÇK-ja.
Bile, jesma fejna, bile, bëjmë. Hik pi ataj. Ta bëjmë një fotografi të me gjenerat. Shumë falënderit. Falënderit qofshin. Nevet
Çepe çıktı mı? Po, mirë dita burra. Dita. A u lodhët? Pak, ju jeni mirë. Mirë. Ciao, ciao, benedetta.